Përshëndetje, shikues të nderuar të emisionit në Kosovë Show. Sot kemi ardhur këtu në fushë Kosovë në punishtin e Argjend Selimaj. Pra tashmë, talentit të zbuluar nga ne, të cilin e nje e gjithë Shqiptaria tashmë. Kemi ardhur t'ja kumtojmë një lajm, bukur të mirë. Shkojmë pak, të shohim qysh po punojnë, të shohim edhe shok të tij. Djem, a jeni lodh? Qyshini? A jeni mirë se këtu dalsin selam, a? Sa mirë. Qyshini? A jeni mirë? Sa vot qysh ka lut? Argjend, qysh je? Mirë. Shok të mirë? Mirë. Qysh për kalon ditë? Me Argjendin mirë? Mirë. A, kështu, unë marr pak me bëni fare intervistë të shkurtë me juve, thjesht me fol për Argjendin. Çfarë djali është? Qysh keni kaluar Argjendin? Argjendi është shumë djali mirë, kena kaluar shumë mirë. Me ngam me Selidës, thon këtu, s'ka lidhje. Ka ka të keq që kalzova ashtu, po do të di. Ka të keq se janë absolut. Çfarë djali mirë? Shumë. Mirë. A, sa një arë këtu me Argjendin, me kontetina, me talentin e ti? Tepër shumë. Tepër shumë. Sa so, arin kina thonë kaknu? Sa arin kina kaknu? Normal. Ska pas problem? Pej mëngjesit. Pej mëngjesit. Argjend, cilën e ki mas shok të ishtu? Po e krejt i kam shok, dhe më homë shatar të mi. Krejt shok? Krejt shok, komplet i kam shok. A se dalën as jo? Se dalën as. Hje se veqer as jo? Hje qas një. Qfar bëndimi kini për shefin? Hajt ka zonë dikush, kush pa do me folë qëtu për shefin? Kune ka mullu ma shumë shefin që pa do me thonë e sen? Ja, ja. Me shefin që ka lënë? Ja, shefin e kemë shumë mirë, e falenderojmë. Po, a? Shumë. Edhe ne e falenderojmë shefin shumë, edhe e përgëzojmë për punë dhe punëtuar që i ka. Me Argjend, që ka kalu? Shumë mirë. Përni me? Në frisë kur. Ju, a? Si të thujna me kënu, kë... Këtë me herë? I gacim. I gacim. A kini kërkesa kështu për shumë fantan dëshirë që thujna aty, këna ma që të kongje, ta këne që të kong? Po, po, a ka ndodhë në herë që me te pru këta me klip kanë kështu me thonë balë bërë masë o leo dhe malë mësë më tesh në ty kënu gjithë vitin? Ja, ja, s'ka ndodhë kur. S'ka ndodhë kur, ha? Nësë ja kom prej shkur, se e më kanë thonë, unë kom kënu. Shumë i sinqerti? Shumë. Sigurt? Ja, se ja kom prej shkur. Po mirë, a ki problemi kënu për dhosha mund 2 orë në ditë? Jo, se kam problemi. 3? Jo, mes... Hështë të ki problemi? Që shtu më këshyraj, garantë të du më shefë qaj diqka. Pa ma mërë menja se që shtu më këshyraj. Ti të më shefë diqka për Argjendin, garantë ke pas nefër problemit, ka thonaj se më s'ka ngu të herë. Unë jam pëntur qenë një vetë të. Qenë një vetë të? Problem me Argjendin kërë të pas. Ju? Absolut kërë. E sigur? Sigur, 100%. Valla, ja pa më shefë një diqka, ja pjo vje kesh me kaldu, se shumë. Do këtë Argjendin që është bash bash që ka që, a? Spuna vje kesh me kaldu, po Argjendin dhe është edhe gjalli mirë, edhe punëtu e mirë, i si edhe shumë, me na prish, kërës na prish. Mirë. A, unë e desh të adhe që pak më ngu, se e di që për një me Argjendin dhe gjalli mirë, ma këta kemi vërtitu. Argjendin, nëse të këmë ardhë me një punë, jo, kështu mjë gjithë punë të aman puna, se i gjonë shef i bëllë, po ju më ardhë me një punë me të akumëtu dhe një lajmë. Shpëtimit ka bëtë falja dhe në ka përësit me të rëgu që prej tash e tutje je pjesë e emisionit në Kosovë Show. Do të dhjesht gjithë javë me këngët e tua me zërën tëndë mjaft, mjaft, mjaft të mirë. Unë shvizaj rostin të përshëndes Shpëtim Deskun. Pa. Edhe e falendrej shumë nga zemra. Allah është përbleqë që shumë asë mirë që ka menu me ndimu edhe me më fëtumë në emision gjithë javë. Atër është shpëndim ki uratat më dha edhe nga gjithë stafi. Kështu që tash e tutje, unë du me bëtë e pyjtje zatë. Na tash Argjendin këna me marë. Edhe Argjendin ma do t'jetë pjesë e ju, ja do të bëtë pjesë me neve, jo pjesë me juve. A do marë mi po ka një herë? Po, jo po. Përri me? Si arre... Sa t'mungën Argjendin tash e tutje? Normal ka me në mungu, a mo i shalla si mungën suksesin në talë. Këtina? Po, normal. Do të t'pjohërën sukses në talë? Normal. A kina i përësi mi thonë e herë, mi thonë, që ka cilësht, që ka dhish, bërëmi në kënune? Në përshëndajtë, edhe në kënëna i muzikë, në besej. A hi sigurët? Besej që pusë, në harën e shtetë. Mësë për ta mërmeja si, por rritë të një sninë. Jo, se ka atë mene. Se ka, e? Ja. Argjend, jo? E një, më shumë jenë. Sigurët. Argjend, a kina i përësi për shukë? Une ju dëshirej sukses, mas pori, në rand pori, mjetët e punës, a ki tasha, sa do mi bo? Mjallon, amanet, jetë mirë dhe mjallon. Jetë mirë i ta? Hajtë jetë mirë? Jetë mirë, isha Allah. Jetë mirë? Më shkajt, më shkajt. Jetë mirë të mjatë rëzuhë, isha Allah. Jetë mirë i bashkë me shnetë.
Inshallah bash mirë, është, e të vazhdon talenti si kurtina. Qëre këtu janë janë të rëndësishme, luajsi i të ballit. Se prej këtyne ka dalë ky. Edhe shkojna me një kongë. Për fund. Atë sikur të ndëruar Argjendi, na po marrim Argjendin, po shkojmë në mision. Argjendi do të jetë pjesë e misionit Kosovë Show çdo javë, qartë këtë ju dhe ne. Ju përcjellëm me një kongë, i përshëndesim shokët, firmën, shefin. Faleminderit shumë që gjetët ku të na bashkangjiti në intervistën tonë me Argjendin, edhe shpresoj që të vim, që shohmi me ka një kese soka që thujna. Hajda zem. Amanet, o amanet, unë e po e lasë, se po shkoj nga kjo jetë, për mu mos me vqa. Amanet, o amanet, po i mbilisit, se po shkoj nga kjo jetë, krejtë shfajit. Krejtë shfajit. Atë lungë duaj, atë lungë. Faleminderit.